Duke konsideruar shumë kritike gjendjen e krijuar nga vendimi për tërheqjen e ministrave të Partisë Demokratike nga qeveria, si dhe duke parashikuar rrezikun që i kanoset vendit në momentin kur Partia Demokratike përfaqëson një fort vendimtare politike në drejtimin e shtetit, duke dhënë parë shembullin, jap që tani dorëheqjen nga kryesia e Partisë Demokratike dhe si kryetari i grupit parlamentar, dhe ftoj zgjedhësit e mi në një takim nesër në Elbasan për diskutuar mandatin tim si deputet. Tani e tutje kthehem në vendin tim si arkeolog i thjesht. Tani e tutje kthehem në vendin tim si arkeolog i thjesht. Tani e tutje kthehem në vendin tim si arkeolog i thjesht.